ndryshesh me stil është veçanti. Ti jesh në mod është arritje. Dhe për të gjitha këto kujdeset Berlin Text. Vishu mirë, vishu lirë. Ju mirëpresim në Berlin Text Outlet. Faleminderit që kujdesesh për ne në Alpazar. Mirëmbrëma, të nderuar spektatorë këtu në sallë dhe telespektatorë, mirë se keni ardhur në emisionin më të përfolur, më të shikuar, debat, pazar. Në si se shikoni, sot kemi një temë kruciale, në rëndësishme. Në debati PD, në PS, në pas reformës zgjedhore, kur opozita kërkon qeveri teknike, po... Na... O, Klodi! Një minut, o, Klodi! Më s'kollë o, Klodi, se duan të na futi në kurth. O, Klodi! Po t'lute mërë së tri... O, Klodi! Në ka strategi, o, Klodi... Në daj... O, nuk jam Klodi! Të shkruani në adresën time në Facebook, book, pazar, edhe numërin tim telefonit, 250-220.com. Ane me mësarën, me shkruaj të pomër. Do këtë kjeveri teknike e zjeve para koshme, po, jo, po. Atëre, pa umurko, o Klodi, pa më pusho, o Klodi! E miga! O ti pusho, o Klodi, më pusho. Atëre, në fillojmë pa umurko, në fillim fare, do të gjojmë pëdëm. Osa u shkrim gazit, Rama na kënaqi, kur doli në film, te Ermal Mamaqi. Êshtë bë për qa halin, është gjënafi shkreti, u plake u thinj, koka boshin beti. Klodi! Edi Rama është një aktor i shuar, vetë Hollywoodi dje ka kërkuar. Partnere do t'ket një kolkit ma mbishën, ajo do t'bëj seks, Rama im pa mbishën. Ju! Gjere se e njokim është i pare kuqe, zditë qeveriz gjithë teka dhe kuqe. Gjelin Instagram, si një qunë mature, populli po heqë, halë dhe kusure. Mos aroni që të shkruani në Facebook adresën dhe kënë mos e hukë. Njënë e po, apo jo, Klodi! Ju ka umblur basha, ka e ka marrë vrapin, një vit me protesta, na e qau trapin. Ato që pështyju, tani i lëpiju, i harruj të gjitha dhe u pështi miju. Bollo Klodi, o Klodi. Priju! Duli është gjigant dhe mos ja qaj halim, protesta do plasim, flakën do ja kalim. Kemi Salberishën, motorin e trurit, Luli do këndoj, himnin e flamurit. Jo, jo, Klodi! Këndët asi Luli, gjente bregu lumi, qëzdi me bo tjetër, veç me ja të gjumi. Asmi në përdëm, nuk e disi hyri, gënjen e të vjetë, si bondrit qyri. Luani, më faqen, më time në Facebook, po, jo, dhe mos ta një buk, ju! Ishi Edi Ramën që po bezdo shoshe dhe Angela Merkelin të të e ka shoshe. Se gjua në shkon, kuna dhe mdëm bala, Merkeli ka thënë, erdi prap këtë pala. Klodi! Edi Rama meret me pushum të thela, po ju nuk kuptoni, keni ngell të shpela. Keni ngell të shupi, me disa i gjota, donit në ndaloni, po nuk ndalet rota. Gjullin mos në e shani se është unë imbar, delë për dit me gjyshet edhe bëm pazar. Pasa në gjanë halet me një telefon, alo jam Lul Basha që po ju dëgjon. Mos aroni, shkruar, në faqe në Facebook, se unë jam i gogja djallë për buk. Se cili është shrota, më vonë do të shifni, kura se pasyrë, vete nuk do të njifni. Kësaj nuk i dijet, ko kemi plot. Këtu do t'ju bëjnë të qani me lomë. Klodi, këtë dy partit, kujdes ju me hapin, keni folur shumë, po në qani trapin. Ta që për sot e ishte, debati pazar, unë juftoj shikoni, vetëm e pazar. Në beri, parëm njerë, i shumë.
thua modhe. Po kod nuk thonë me që mashkulli është shoku i qenit. Harojë, mo që unë kam darë mundje, unë do t'a lëmë, do t'a ndaj. Nuk bëhet më, jo. Po që do me ta kishe ndarë me Kobiles, unë se kuptoj pëse se ke ndarë akoma. Po hop, folë. Në të reziti. U, e zeza, me shkuj si këto, me lëpati gjenë. Pik. Jenë të rezi. Unë shqyru divërcova nga imi. Ua, disa rahat kam rënë, moj. E disa i qetë jam tanimi. Nuk e ke i denë. Po thuaj, bëje tani, sa më shpet, sa s'keni bërë akoma fëmi. Se dhe unë nga kjo shpëtova, a? Ravashti, po aji asë për fëmi nuk kanë dërmënd. Kush kanë dërmënd të bëj fëmi, ja ma. Po mirë, dekord, se ky imi ishte i fiksuar për shëmëll, ky tjetër punë kë. Po, kështu se shkuan punët, a? Shqyqyr që nuk bëm fëmi, se unë nuk di se si do kisha përfunduar, a? Shqyqyr. Ua, për zotin, bëllëre, se ajo e fundit ishte të mërshme. Kur filloj të vinte edhe dorë, Pa. Më dil jash nga shpia i thash, më zhduk, më sot shof suratën, se shpia e shte imja, se kjo as brek në bëth nuk ishta. Po me shkar meret apo sa ke i den fare? Me shkar meret? Pa. Ja, se që shka gjetur njërën, ja han lekët ajo. U e hëngër të morë. Këtë meret. Se aha. O, nuk di më i motor, nuk e di se si do t'ja bëj. Po dhe kjo nuk është se ka dora, ka ndonjë problem. Po dhe kështu si qofte, po nuk durohet, moj, po qëfar ti thuash bindet, moj, po shdoj që gati turri. I them, po shko mërbur, punoj, i them, vjen pas dreke, shkova, thot, kërkova, thot, po nuk gjeta, nuk ka pun, thot, atë futem kamarier, thot, sa të regulojmi qik. A, mama. Po idiot komplet, tiroj diploma që e ka, e që ha motra jote, ato që i sjell vjera nga fshati, se s'kemi. A, me, fshatare? Ua! Fshatare, po ti seriozisht e ke? Po të shku nga e gjeta, apo të kishtë hedhur trut e gomarit kë? Në shkollë, me më në shkollë e gjeta, ku ta gjej, aman. O zotë i madhë. Po, ja, ky është mjalti, urdhro për fundimi tani. Nuk kemi asin që të hajrit, nësë kemi makinë, moj. Gjoja me elementare, nuk kemi një makinë. Një halë, një qysh, një tek. Të merë, të merë. Uç, më stresove me këto mua beta, seriosisht. Po, më bas diteve qa bën? Unë? Po jo më i burri. Po qa përmi është të kurë të anglishtë? Anglisht? Po. Po anglishtën që do, apo aty i kishtë angelur puna. E po mirë, le të hajta një anglishtën. Jo me fiksa, që do bërë? Haj anglishtën. Po të celebrim keni bërë? Po kam bërë mi motë të celebrim, po që duat, për qëfar me hynë mua celebrimi në punë? Ha? Lera. Urdhra. Skënderi është? A i do jetë. E zez, a i ka unë. Iko shpirt, hajde se flasë pasaj. Cire. Një. Miru papshim, zemë, mirar. Papshim. Shpirt. Avash, avash, të na... Dhe kemë? Pas një gjithë, s'ka. I këshu, si. Qa t'kam bërë? Si. Ku ishe deri tani? Kurs anglishtë, më ku shko gjithë mund. Po pra, kurs anglishtë, po qa do hamre kursin anglishtë sëndë? Puno, puno, a qete pun. Po amanë, së të shi se dhe pun për kërkoj, po... Po si amanë, qa pun e për kërkon? Po është e vështirë, o gotë, së të shi. Qa të bëjo? Si me e vështirë, po robi në vizë, nuk rinë e një vënd. Moj, po edhe kamarier do punoj, po që nevoja, po qa të bëjo? O ti tjale, jenë të reziti? Qa kamarier, se po... Po mirë, more, dale pak, ne, unë, si t'ju them shoqeve, unë ku punon buri, punon buri kamariere? Po më parë di e ndrova rrugën, isha me shoqe, si e si mos shofin ato ty, se ku punon? Dëgjo, o, Skëndere, disi është puna, shikon pak, unë e ti duhet flasim seriosisht. Po flasim. Po pra, unë për vetën time e këtë gjëndje nuk e duroj dot. Për mua ka ardhur fundi, më mirë se cili në punën e vetë, do jemi më në Terezi, nuk eshtu dot kështu, është e pa përbalushme, nuk bëhet fjallë. Nuk dua, po më kuaj që do ndajemi. Po të them që do ndajemi dhe mirë është të shkosh të largosh të përshvali që nga ti. Nuk eshtu dot më kështu. Do thonë, ka qkeq të kam bërë ndy. Po ka qkeq pra. Edhe nuk e pse e zjatë fare. Të lutem vazhdo, kur ti esh gati, mund të largosh. Mirë. Po shkoj të marë robat. Shko. Ambasada, USA? Votari Amerikane! Votari Amerikane!
O shpirt. Po ti vërtet mendove se thashmë që largoj? Po të kam jet. Po unë të dua shumë. Po ti di i që parë më kërë gjë pa më thënë. Po të pra, të lutem më thma. Po pra më thma mi veshë tani se nuk më lën hormone. Të lutem, më falë, më falë, më falë, më falë. Të lutem. Lërë valizën këtu, lërë, lërë, lërë. Hajtë, hajtë, do pim nëjë një shishe verë. Hajtë, ullu. Mire pim shishën e verës, po më rëtë pak lutem. Bëj gati shishën e verës, ati qoj pak të gjendit. Si? Vlaj, ti ka dalë lotaria amerikane, që këtja qoj pak. Po, nuk është zarfi jonaj? Jo, është e gjendit. Shori, qafira. Vashe. Ta mbyll. Këpute. O, dajra. Ja, ky ishte Albazar për sot. Unë si Sulejmani që flishim i miletit, ju në takimin e radhës të shtu në tjetër në orë 21 vizio pluset në Albazar. Albazar.